Në emër të Zotit, bamirësit dhe mëshiruesit më të madhë, në pranimin e Islamit është shpëtimi juaj. Kur Europa që është zhytur në kohët e errëta dhe kur gjithë qytetërimet e vjetra po binin, lindi Muhamedi në Mekë. Akoma nuk është kthyer Muhamedi nga shpellahira, u bën 3 ditë atje. Ai po rindi i vetëm brenda në shpellë. Muhamedi më jep më shumë, baba. Ai do t'i jap gjithë njerëzimit më shumë. Muhamedi thot se përpara Zotit të gjithë njerëzit janë të barabartë. Zoti urdhëroi të dërguarin që t'ia shpall Islamin gjithë njerëzimit. Ka Zot tjetër veç Allahut? Vetëm një Zot. Janë shëhidët e parë të Islamit. O ju nuk i përulemi të dëguarit duaj. Muhamedi është një njëri. Ne i përulemi vetëm Allah. Ato që thot Jezus, në ato që thot dhe Muhamedi, janë si dy reze që tani nga e njëjtë Allah. Në sulh!